këtë gjë se nuk i intereson ta. Po nuk i intereson mos do ta shtyj. Po pra mos ma thuaj mua. Shtyj, shtyj do të kapi prime. Mos ma thuaj mua, unë kam dalë borxhit me fjalët e mia. Kam e kam kry detyrën time, kam thënë kur të duash flasim si njerëz. Shqipë, shtyj e shtyj. Po ta shtysh e shtysh. Duket sikur ke hy ti për keq. Dhe këtë gjë po bëni. Po pra, po nuk e kam shty unë. Nuk e kam shty unë. Pse ti s'e ke menu këtë gjë që mund ta shtyj ai? Unë tek ai t'i them hajde flasim, se ai atë po kërkon të bëj. Tash ti ti të kom. Ti kur ke hy mene, nuk e dije që ky do ta shtyte. Po do ta shtyte po. Dhe atë tip ka. Ishte i fik, erdhe ti, hyri loja, bë, vy, fy, Rozana, kjo, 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 kjo. Kishte 10 ditë mreti. Unë aty kam reagu me të. Kur filloi të më mbronte te Rozana, jo, për mua është hipokrizi, mos e bëj. Se kur unë kam qenë dërrmuar aty, ti po i fërkoje kokën Rozanës. Dhe ndejtët ngushtë më ngushtë me njëri tjetrin. Pritët që të vi unë këtu, që ti të bësh sherr me Rozanën të mbrosh mua, jo, nuk e du më këtë skenën e shëmtuar. Kaq, kjo ishte e gjitha që mbrohem vetë. Faleminderit, mbrohem. Unë di të Pra ne po të them, unë di të them që jeni të rritur, uleni, diskutoni me Terezi, mbyllë atë lavanderinë, futi çelësin, sqarojeni gjona. Nuk do më, s'do ta bëj atë lloj diskutimi. Po bashu. Nuk ka qef. Ka qef me 10 veta atje. Ta pa, ai është show, pa, nuk ai është show, nuk nuk është sqarim ai. Unë këtu jam. Ai është show që po më jep mua, po jep kamera. Flas, e sqaroj për çdo lloj gjëje, me shumë respekt. Dhe ti këtë gjë do të thosh, ti po çfarë po vjen tani, me bë show. Të kam armik. Ik bëj show. Unë kur du të flas, do të flas vetëm Allah. Me ty. Kaq. Stop a herë, me lëni. S'ka ç'e bë. Ik, do bëj show, ik shkoni. Po lëni. Më prit se më kap edhe mua inati kur thot një budallallëk ik. Në mes living, një sekondë se mish e gjak kam dhe unë. Po e të mora vesh me që të kap budallallëku, po i budallallëk ai, i budallallëk ti. Nuk maro kjo, never ending.